Së qoftë nderuar, mirëdita. Ky emision është prodhim i kanalit ton. Ndiqeni dhe na vlerësoni me ndonjë subscribe ose like. Faleminderit. Emisioni fillon në këtë mënyrë. Përshëndetje të gjithë atyre miqve që na ndjekin. Kam gjetë programin e juaj para një viti dhe tani e ndjeki çdo ditë dhe më befason me përmbajtjen e programit që gjendet brenda. Vendosa me këtë rast të ju dërgoj edhe unë një historin time e cila më ka ndodhur para disa vitesh. Isha në fundin e vitit shkollor të shkollës së mesme, sa po kisha mbushur 18 vjet. Isha i shkëlqyer në mësime dhe shumë i respektuar nga shokët dhe nga profesorët. Por kisha një temet, isha shumë i turpshëm, sa që s'kisha ba pun me asnjë dhere në ato vite, e as që kisha pas ras të bisedoja me ndonjë vajzë për tema të tila. Unë dëgjoja nga shokët tema të ndryshme, por praksa nuk ishte ardhë në konsiderat deri një ditë që me ndodhi. Po ju tregoj që në shkollën tonë erdhi një mësuese e matematikës, e cila sapo kishte diplomu dhe ishte një yll shumë e bukur. Dhe disi e mora si për zemër, sa që shihja ëndra me të për çdo mbrëmje. Dhe qishte më keq për çdo mbrëmje, lirohesha dhe lagësha nga ëndrat. Kur ishim në orë dhe profesoresha spjegonte, unë koncentrohesha në ëndrat e mia, në mendimet dhe nuk dëgjoja kurrë tjetër as mësimin. Një ditë e vërtetë që unë isha tërësisht i habitur në mendimet dhe më kishte thirr emrin, por unë se kisha dëgjuar, diku tjetër e kisha mendjen. Të tjerët ja kishin dhënë të qeshura, derisa dola nga ëndra dhe ju them çfarë ka ndodhur. Profesoresha përsëri ma thiri emrin dhe niset të vinë ka unë dhe kishte ardhë deri te banka. Unë kisha mikun e dalun nga gjumi dhe u mundova ta ruaja mos të shohin, por me duke se profesoresha e kishte vrejt se me pyti a je mirë në vete. Po ju përgjigja, i thash mirë jam. Jo tha, me duke që si e mirë, se qenë ke fry të këmbet. Unë zdi se si mora frym nga turpi që me kishte po. Unë e kisha mbaruar fletën e hartimit dhe isha gati me dorzu, por pritësha që ta qojnë të tjere dhe të qesohet miku, se s'mundesha të dali ashtu si qisha. Dikur pak para me mbaru ora, e dorzova fletën deri te banka e profesoreshës. Kur e lash fletën në bank, me pyti se a mundesh me ndihmun që ti vlerësoj këto fletë, nëse s'ke punë, mbas orarit të mësimet. Po i thash,
jam i lirë, bile as prindit nuk i kam në shtëpi, dhe jam më i qetë, dhe do të ndihmoj. Mirë tha që më rifletet, me prit të makina se ja arrita edhe unë. Dikur arriti dhe hyni në makinë dhe u nisme. Çkemi tha që s'po flet. Po s'po kam për çfarë me foli thash dhe me të vërtet zdia që të flisja. Po mikun si e ke, a është mirë. Tani s'me dilte ma as një fjalë, vetëm e veshtrova. Moskitur me thotë, se i ke 18 vjetë e dikur në moshën tënde janë martuar. Unë heshta, esme edhe pak dhe zgjati dorën dhe e përgdhelte mikun tim, i cili u zgjuan nga gjumi, se veç dukej. Eh, nuk di me thot, apo kemi fatin ta provoj mikun tënë, se dua ta shoh a din me punu. Me pyste për çdo gjë, me pyti se deri tani a ke punu ndonjëherë. I tregova të drejten që s'kam punu kur dhe s'kam pasur rast asnjëherë. Dua me ta dhanë fjalën që një ditë do të ja gjejmë punën miku tënd. Për këtë të jesh i sigurt. Kaloj edhe rruga dhe arritme të shtëpia. Unë drilësha nga situata dhe hym në shtëpi. Aty e gjetme dhe burrin e saj, i cili ishte koncentruar në futbol, dhe vetëm sa ma bani me dorë. Profesoresha i thasë që po shkojmë në dhomë që t'i shoh fletet e hartimit dhe ti notoj dhe kam marrë edhe këtë djalin të më ndihmoj. Mirë tha i shoqi, vazhdoni punën ju, unë kam futbollin. Ne shkuam në dhomë dhe dikum pas një 3 orve i përfunduam, por veç kishte nisur të bie muzgo. Profesoresha mu drejtua, basi prindi si kende shpik, son të flenjë të këne, basi ke prind, por lajmëroju e tregoj se ku je. Shkume aty ku ishte i shoqe dhe lëshum një film në TV, se kishim dy televizora dhe ne po synim film, dhe filmi kishte skenat e ndryshme dhe shpesh her pa dashje ktheja kokën dhe na takoheshin shqimet. Kur e vrepin që të shoqin e kishte zanë gjumi në divan aty ku qyrte futbol dhe me thot që ai vetëm gjumë ka. Dhe në një farë kohë me tha që një peshkir dhe shko në banjo e bëj një dush dhe flenj se kemi të zjohemi heret në mëngjes. Unë i ka me ba dushin dhe kur në një moment qelet dera dhe me sheh në atë gjendje. Situata ishte e papritur, unë bulova me duar, e ana tjetër vetëm qeshte, hajt moskitur dhe doli jashtë. Unë barova dhe dola me peshkir buluar dhe shkova në dhomen që më kishte caktuar të flinja. Kur u vesha dhe rashtë të flinja, erdi deri te unë dhe me thot, flej e mos shih ëndra, dhe dolin nga dera, por deren e la pak të hapur, sa që shihej drita që vinte nga dhoma e ndenjës.
Unë ishte e shtrirë, po Amaz Gjumi nuk më zinte. Fjalet e saj dhe silësha në për krevat, si kur të kishte ferra. Në një moment isha i sjellun nga dera, ashtu me shpinë dhe mu, duk si kur pash një hije që leviste, por nuk e sola kokën. E ndjeva që u hap dera, por unë përsëri nuk sola kokën, se mendova që ndoshta ka me marrë ndonjë robë aty në atë dhomë. Dhe do dalin përsëri. Nuk vëllnoj dhe mbuloja ime u largua dhe erdi të kun aty ku isha. Tani nisa të drillem, se zdia shtëbëja, por s'kisha nevoj me mendu, se me njëherë dora vesh arriti tek miku, dhe e ledhaton të deri sa u drejtua i tëri. Me dorë me tërhoqë që të jem duke fjet me shpinë dhe vetëm e pashë dolin bi mua. Nisi veprimin dhe bënte punën pa ndalu, diku nja 20 minuta. Dhe nga dal, baroj dhe doli dhe umbyll dera për sëri. Unë isha jashtë vetes dhe s'më besoj që ndodhi dhe prekja veten se a jam në andër. Apo jam gjysë i zgjuar. Në të vërtet isha zgjuar dhe i habitur sa që s'më besohej. Nuk di a kam fjetur tër natën, kur në mëngjes qele dera e me thotë s'jo se na duhet të shkojmë në shkollë. U zgjova, u vesha dhe u nisme përsëri për shkollë. Tërkohen s'ma përmendi vetëm me tha, që mbrëm kam fjet shumë mirë, e ti zdi a ke fjet. Shiqus të ndërruar, ky ishte tregimi i ditës së sotme. Faleminderit që na ndisni.